Një 35 vjeçar është ekzekutuar me armëzjarrin mëngjesin e sotëm në Peqin. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Gjocaj, ku Albi Bashaliu u qollua me armëzjarri pranë banesës së tij. Autorët menjëherë pas ekzekutimit kanë djegur në vend ngjarje dhe mjetin e tyre, ndërsa më pas janë larguar me mjetin e viktimës. Edhe pse nuk ka ende një pistë zyrtare, paraprakisht mësohet se po hetohet në pistën e hakmarrjes. Në qershor të këtij viti, Leonard Bashaliu, vëllai i Albi Bashaliut, ka vrarë me armëzjarri pas një konflikti të çastit fëmijën e tij, Ylber Xhahysën. Por duket se 35 vjeçari vrarë sot nuk ka qenë i panjohur për autoritetet. Në vitin 2017, Albi Bashaliu është arrestuar pasi kishte qelluar me automatik mbi 2 persona, fatmirësisht në atë kohë pa të lënduar. Zona është rrethuar dhe vijon krehja e saj për të bërë të mundur kapjen e autorit apo autorëve, të cilët pasi kanë vrarë Bashaliun janë larguar. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, sekuestrimin e çdo prove të mundshme materiale që shërben për identifikimin e autorëve.